Keni parasysh shprehjen e gjithë shqiptarëve "Qa ke që mshef"? Ne sot do ta sillim një prank. Por do të jetë në bashkëpunim dhe me shprehjen tjetër "Të ula nga makina" dhe do shohim reagimet e shqiptarëve kur ti thush "Qa ke si shef, o vëlla? Se t'ula prej makine." Këtu do të vetë në sedër ai personi tjetër dhe do të ulet, besoj. Misioni jonë është t'ulim sa ma shumë njerëz nga makina, por Se ti e di, Aldi, që shqiptarët e kanë problem kur i shikon në Normal. sy. "Qa ke që mshef, o vllai?" Kështu që Nëse e shihni këtë video, tregon që kjo video është bërë me sukses dhe jemi gjallë dhe jemi mirë dhe po e shohim nga shtëpia. Faleminderit. Tani do gjejmë makina tema dhe të gjejmë pretekste. Qa shef tire? Qa ke që shef tire? Qa ke si shef tire? Syt për paja. Po qa duket vetja tyre? Ma e bukur në botë. Ma bukur në botë, po mos shif mu pro, shif veten. E, Po pro, mos e, shif pro. mos prek me dorë, E, po qa ke them, si e. shef, e, e. Tani ne do t'ja bëjmë 2-3 makinave, këtë se ma shumë do zinë boz. në rrë, po jo, se s'do t'jemi aq këqij. Kështu që le të shohim për makinën e radhës. Tash. Presim reagimet. Gjejmë një makinë, kështu që t'jetë ose në kafe ose para kafes. Ose thjesht duke zbrit nga makina. Po. Ja, s'pasë. Po një si e tu fut mrena? He, po jesh me A, me fëmijë, fëmijë, me ai, fëmijë. si ja vlen. Ne mos të kapim këto. Po i si u nali tash i ky me Fiat. Ka lë pak para. Ka lë të trotuarin. O bos! A ka një gjë me pa? A ishe tu a më thirre? Po lejo, Ald, mos u merr, po Po i mos ishe tu pa këne? Po si ishte tu pa, ishte në telefon vet. O shaka, ishe tu pa gjë? Si tha? A ishe tu pa? Po të shef ty, më bos. A ishe tu pa? Po kaloja unë këtu edhe po më shikoja. Po hek, mër. Po i fol ma mirë pak, nëse të folë me edukat, mos më fol kot pa lidhje. Vazhdo më rrugën, me të pa, Ai, thot. le, le. Ec rrugën aty. O bos, a vash i herë me të fol, me se era dytë si tu pa shtrem. Po të më dhe herë, vazhdo të thash, vazhdo rrugën. Po si vazhdo rrugën? Vazhdo më rrugën, thash. Po s'ma trego ti rrugën ku me vazhdu, mër, bos, se t'ulëm tokë. Aldi, hajde tani. Na fal, na fal, se nuk dum të kemi keq kuptime. Sa puna ty? Sa puna më ulë tokë? Ej, ej, qetso, qetso. Ulë në tokë. Qetso. Si ka ulë tokë? Ulë tokë. Ej, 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 Po si qetso. sa puna ty, Ma mër? me fut në bagazh. Ka me fut bagazh, po hec mër burë s'ke që, ishe tu pa keq, o buë. Po hiqi tu. Me tha me një 2 metër djallë aty s'vjen zor. Po lene mër burë mos fol kot pa lidhje se ishim tu. Po lene tash kot tash, Aldi. hiqi dur. Se një këmu abeti mo jam të tonë. Po sa puna ty, mër? Ec pra, ec. Ej, të Po sa lutem. puna ty është si tu pa keq dy herë, mër bos. O, Aldi, të lutem, hajde këtej. O, Hiqi dur. Na fal, Hiqi kërkojmë pak falje, dur. thjesht ai është pak. S'fol po jam të tonë se të fut në bagazh. A më vesh. Fut Po jo, bagazh të ti, lutem, mër ej, bos, nuk ej. futa të shkollaj bagazh, o burr. Boll jam të thënë tash hiqi dur. Po Aldi, qetso. Po hiqi dur, për burr. Hajde, Po sa puna po ty, mër të bos. lutem, Sa kështu bën ky keq, o, gjithmonë jemi zënë me Sa problemi? njerëz. Po me po, du me po. Po mirë, më po s'ka Çfarë më. problemi? Po leni tash se unë Lutem, ej, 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 po Mos ke pse qetsoheni, lëviz me dur, lutem, pra, ej, bos. se kështu Vazhdo, bën gjithmonë. Po nuk ka puna. Po, kështu bën Po s'ka. gjithmonë. Po hiqi dur tash me dur mos prek. Ej, ej, oj, kujdes, kujdes. Ore me dur mos prek, O, po, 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 me kujdes, dur po, mos po, rritu prek, jam të thënë. Me dur mos rritu prek, se s'bën gjë. Çka ke si bakot, si del si i shkat. Po hiqi dur, po të them, hiqi pak dur. Je i vogël, mor, je i vogël. Pse çaj? Po i leni më hiqi dur. Je i vogël. Po hiqi dur, po, si jam edhe me rob tash. Ej, mos prek. mos bëj Po kështu sa se puna shihe si ty, u bë pra. te fytyra, le. Po lene tash atë muhabet, hiqi dur, thu se Lutem, shka na kamera e fale, fshehtë, vazhdojmë. po. Po hiq. Kush ka më fsheh? Kamera e fshehtë. Ku ka më fsheh? Këtu është kamera e Ju fshehtë. dy? Po. Ja ku i ke kamerat edhe Që? kena bë kamerë të E ke fshehtë. kamerë të fshehtë, hiqi Ua, dur. na, na, na. Ella ja Jep, po. Lendise fare. Po i lene mos a kamera e fshehtë. Hiqe pak, hiqe pak. A kamera e fshehtë, o burr. Hiqe më. Si emër ka më fsheh me muzikë, jella të poshtë. Po jo më bros më Po lene më bros a kamera e fshehtë, më bros. Lene. Po është kamera e fshehtë, të lutem qetso. Hiqe fsheh. Lutem Se lene pak o burr, sa kamera e fshehtë, o burr. Keq. Do i marrim tjetër, bre. Hiqe të thash. A kamera e fshehtë, o bos, po lene. Qetso, Që ke, mor burr? Na le Na ne fal, le o të burr. shpjegohemi pak. Kuptoj që ke ato Na le të hallin. shpjegohemi Lene pak o pak. burr, qetso, qetso, qa ke? Qetso, valla, ç'ke? Qa ke? Po si boni këto gjona, ha? Po, Po qa në borsi ishte i gjë? S'keni qa me marrë. Ore kishim i kamerë fshehtë për me tregu që tulim njerëzit nga makina. Kaq nuk ka nevojë sepse me Na kap pas kështu. ankthi. Kaq po them. Qetësoju, se jeni është me gjithë këtë vajzën, Ka lezet ashtu. të dy bashkë kena bë. Keni emisionin edhe e kemi bë vetëm S'ke pse e merr fare për keq. Si ba këto gjona, më? A njef ti mua? A njef, kam probleme, kam familje, kam gjona, si? Po si më zgjedh mu në rrugë, ti i pari, si më zgjedh mu i pari në rrugë? A s'ke kam ty dhe mi bo? A rastis o burr tash. Si rastis më vlla, si rastis më. Ku m'jef ti mu qa probleme shkam? Si mu ka pra? Do i do i fshim. Po me marrë ma seriozon, seriozisht me pas nej gjo, he? Po do i fshim o zemra. Merë që. Ka do fshish? Mi fshi pra gjitha mi fshi, normal që do i fshish. Ore, se su Po, bën e, nami ka se ule prej zgjedhur, po, makine, dy su metra bën nami djathtë. se ule prej makine, mor burr. Ka ul nga makina, kujt i thot uli nga makina? Po ishte kështu o burr ishte. Po jo, si ishte, ishte, ishte. Si ishte, ke qenë makina tu kalu këtu mu të nalën aty. Po Si ishte? Po s'ka më rasti se ti mor burr se s'ka ndonjë gjë të keqe ule prej makine që e dolën bëmi kamerë fshet Nuk diçka. ba, edhe ty shumë, shumë gabim, ti si e gocë. Shumë gabim, lëni këto si janë çuna. Po unë s'bana gjë aty. Po mirë s'bani gjë. Unë po bëj punën time. Po të zgjidhni njerëz kujt ja bani. Po punën time po bëj. Jam me gru me fëmi, si? Po me ma pa atë videon, qa menojnë? Menojnë se është, është prank. Po jo më vlla se do e thojmë nëse ti s'ke lidhje fare me këtë punë, burr se ka Po një ec me gruaja. fshi videot e krejt. Do fshirë o vlla. po. Okej, gjitha. Na ba halal o burr. Qa hallallit e burr. Na fal Qa për hallalli? zotin se tani këto janë punë me rrezikshmëri të lartë, por ne përpiqemi gjithmonë të japim mesazhin në fund. Ándale.